Në marsin e këtij viti, Kikskosova raportoi se si për shkak të koordinimit jo adekuat, dy aeroplanet e linjes GP Aviation nga Bullgaria dhe tre derë nga Kroacia për pak sa nuk u përplasën, pasi ishin duke u hutuar në një trajektore të njëjtë me një afërsi prej më pak se 180 metra. Incidenti ishte shmangur falë sistemit automatik TICAS radar dhe alarmit të bërë nga Alp Kontrolli i Shqipërisë. Një hetim i gjerë nisi më njëherë pas raportimit, ku përfshin të gjitha institucionet që merren me menaxhimin dhe kontrollimin e hapësirës ajrore të ulët të Kosovës. Hetimet e këtij rasti janë në fazën përfundimtare dhe Kiks Kosova ka arritur të ketë një qasje të plotë në të gjitha dokumentet hetimore të incidentit të 24 shkurtit, i cili ndodhi kryeput për shkak të gabimeve njerëzore dhe papërgjegjësisë në menaxhimin e kullës së radarit në Prishtinë. Raportet vënë pas se si në ditën kritike me 24 shkurt të këtij viti, në njësinë ku menaxhohet radari që monitoron hapësirën e ulët ajrore dhe koordinon punën e fluturakeve, në punë ishin vetëm dy kontrollor. Ani pse në bazë të procedurave standarde kërkohet që në këtë bazë radarit të jenë tre kontrollor, përveç dy prej të cilëve merren me koordinimin e fluturakeve dhe shërbimeve të navigimit me shtetet fshinje, duhet të jetë edhe një kontrollor i tretë, i cili është në rolin e mbikëqyrësit. Por çfarë kishte ndodhur në të vërtetë në ditën kritike dhe se si u mundua Agjencia e Shërbimit të Navigimit Ajror të Kosovës ta kamufloi rastin? Raporti preliminar për hetimin e incidentit, i cili mban datën 4 mars 2023, i hartuar vetëm 8 ditë pas aksidentit, e të cilin e ka siguruar Kiks Kosova, u ndërtua vetëm në intervistat të dy kontrollorëve të përfshirë në incident. Në këtë raport nuk u përmend fare kontrollori i tretë, i cili përveç të tjerash ka rolin kryesor për të parandaluar incidentet e pasndodhisë për faktin se duhet të marrë në menaxhim kullën e radarit. Gjatë intervistave të dy kontrollorët AŞ dhe FL dhanë versionet të tyre, duke mos përmendur fare prezencën e mbikëqyrësit të tyre, i cili sipas informacioneve të brendshme nuk ishte ardhur fare në vendin e tij të punës. Raporti preliminar zbulon të meta të mëdha në këtë institucion, i cili është jetik për sigurinë ajrore të Kosovës. Por pavarësisht të gjithave, kontrollorët nuk pranuan dështimin e tyre, ata u munduan ta hedhin fajin diku tjetër. Është interesant se si ky raport e hedh fajin te koordinata të dhëna nga Autoriteti i Aviacionit të Shqipërisë. E po ashtu një pjesë të fajit u mundua të bijem edhe mbi pilotin e linjës së fluturimit të GP Aviation me pretendimin se nuk është përgjigjur thirrjeve të kontrollorëve kosovar kur u munduan të lajmërojnë për mundësinë e përplasjes. Në orën 15:30 u bë koordinimi me Tiranën për çarkullimin hyrës të fluturimit GP Aviation 521 për të zbritur niveli fluturimit 170 dhe për trafikun nisjes Trade Air 2011 për të ngjitur në nivelin e fluturimit 160. Trade Air u udhëzua që të ndalet në nivelin e fluturimit 170 dhe të vazhdoj në retra. Unë ja dorëzova gjendjen e trafikut kontrollorit 2. Në orën 15:33, kur mora pozicionin nga kontrolluesi 1, GPX521 me dorëzoi nivelin e fluturimit 180, ndërsa TDR2011 raportoi kursin e ngjitjes në nivelin e fluturimit 170. Tirana me telefonoi dhe me pyeti a kam kontakt me GPX521 sepse është duke zbritur në nivelin e fluturimit 170. Në atë moment unë provova të vë në kontakt GPX521 për disa herë radhazi, por nuk u përgjigj askush. Pas disa sekundash, GPX521 u përgjigj me TACAS radar dhe gjithashtu TDR2011 me TACAS radar. Në fund të raportit theksohet se grupi hetimor bazuar në të dhënat të shqyrtuara deri në hartimin e këtij raporti paraprak vlerëson se gabimi njerëzor mund të ketë qenë një nga faktorët kryesor që kontribuojnë në incidentin e 24 shkurtit kur u rrezikuan jetët e 300 pasagjerëve. Sidoqoftë, në raportet të mëvonshme, theksohet se si kontrollorët u njoftuan për gjendjen faktike nga një telefonat që erdhi nga Alp Kontrolli i Shqipërisë, të cilët alarmuan kolegët nga Kosova se diçka nuk ishte në rregull me aeroplanet e linjes GP Aviation nga Bullgaria dhe Trade Air nga Kroacia. Të gjendur në nënhabi para këtij faktit, kontrollorët që nuk kishin vërejtur se aeroplanet po ecnin në trajektorin e njëjtë, u vonuan dhe nuk reaguan. Por aksidenti fatmirësisht u shmang falë sistemit të radarit brenda aeroplanit TICAS, i cili aktivizohet vetëm në rastin kur aeroplanet shkojnë drejt përplasjes. Ky sistem alarmi ka tre njoftime, një ndezet në largësinë prej 1000 feet apo 304 metra, i dytin e 800 feet apo 243.84 metra dhe i fundit i cili në fakt u ndez në këtë rast dhe që ndizet vetëm në shkallën më të rrezikshëm afër përplasjes, pra kur aeroplanet ndodhen në largësi prej 600 feet apo 182 metra.